Cili qenë ka ky moment? Ju po thoni se deputetja ka bërë vepër penale? Natyrisht. Momentin e parë që kiron kontakt me një terrorist, që aja parë që është dashme ndodhë, është me lajmru policinë e Republikës Kosovës. Unë së ti si do të ishte pranushme për neve, këtu të në vend të një telefonat ku ti flet 3 minuta, 2 minuta, 1 minut pas 1 sekund me një terrorist. Pro kjo është vepra parë penale. Po thotë se ka folur në interfon, jo me numër të sajnë, s'ka numër. Që ka rëndësi, me qka? Të radiosisi. A me ekran, a me interfon, a pa ekran, a personalet të ki folë me një terrorist. Komunikimi me një terrorist kërkuar, po është vepra penale. Pro kjo është element i parë. Jo në morale, në morale, po të mendothe një bashkëpunëtore tim, a që do të apresë të nesërën, po shkarkem. Do të shkarkohet? Absolutisht. Nëse do të ishte deputete, absolutisht. Ose deputet, bashkëpunëtori im më i afërt, po të ishte, komunikim me një terrorist do të ishte i liruar prej detyrës 24 orë pa përfunduar. Po flisni publikisht? Publikisht, pa ja premtim, po shisho, po, si ja bitemi për një standard bazik, po kur erdhëm në Kosovë, cilëme që me një gjendje të tillë ta marrim si normale. Dhe çështja e dytë, që është shqetësuese, është pretendimet e deputetit të listës sërbe, që shefja grupit parlamentar ka marrë zotime për të adresuar çështjen kriminale të një terroristi para kryeministit, ministrit të drejtësisë dhe ministrit të punëve të brendshme. Tani unë pres hetim për prokurorisë, por kjo prokurori që është sot në Kosovë, që kanë përshtypjen se edhe ndihet pak e friksuar, mos friksohet, ta marrë në pyetje. Ka një pretendim një deputeti të bërë publik, a është deputeti i Republikës Kosovës, që një shefe të grupit parlamentar e bën përgjithse për marrjen për bazë të një detyre që është antiligjore, që është presion ndaj një procesi gjyqësor e kriminal. Ministra Albulena Haziu tha se nuk ka arritur marrveshje, pra... Po, fakti tendencës është mjaftueshëm, s'ka nevojë për marrveshje, s'ka rëndësi epilogu. Fakti që ti ke marrë detyrë me bën një gjë të tillë, ti dush të çarsosh para organeve të rendit. Nuk e dim a ka marrë. Do tani nuk ka pretendim apo? Ne dim që ka një komunikim. Kjo mjafton. Tani ka dhe një pretendim brenda atij komunikimi, po ka një komunikim të terrorist, ka pretendim që ke marrë detyrë. Ju po thoni prokuroria duhet veprim. Po ashtu, ka një paralajmërim, po të natyrisht ka një paralajmërim shumë interesant. A keni vërejë se si thot aty deputeti Simic, që po dalin ato përgjime do t'i thyhen koka qeverisë Kosovës. E kjo tani është shantazh. E ne tani duhet të mendojmë për sigurinë kombëtare. A ka përgjime me cilat i thehet koka qeverisë? Unë s'du t'a lëdoj në drejtim, sepse do të bësha pjesë... Ka lista sërbet që nga kjo qeveri është që ajto dore zator e vusisit e sërbis. Kjo tani është pjesa morale, pra pjesa por është penale. Komunikimi me terrorist, marrë e detyrës për ndërhyrën proces gjysor, dhe kërcënimi për shantazh, që i thyut koka, këtu e në elemente penale. Elementi moral është komunikimi me listën sërbe. Sepse këta thanë, këtë këni e folën me listën sërbe, natyrisht. Kush ka thënë që zbën e folën me një parti parlamentare? Ju keni pas ministër në fund ditës, ne kemi LDK ka pas ministër, por këta kanë pas ministër, Slavko Simiqi ka qenë ministër i qeverisë Kurti, kanë rregull është. Por nuk është çështja ke fol me Slavko Simiqin deputet e Kuvendit të Kosovës. Çështja është a ke bisedu dhe konfirmon se ke bisedu me një terrorist si Radoj Qeq. Pavarësisht epilogut, përfundimit, pavarësisht rrethonave zhvilluara, komunikimi me një terrorist është vepër e dënuar. Çështja morale është çështja shpërfaqjes së hipokrizisë. Pra, a dhe ku bët me arën tani kjo hipokrizi? Kur këta në gjithë kohën kanë ligjeruar se janë të pavarur, e në përgjime është e qarë se kanë koordinuar dhe çështjet bazike të ligjeve. Pra, ligjin e pagave minimale, e tani bët më senzitive tek pjesa luftëtarve, sepse të komunikosh në aspekti moral. Ju besoni se për veteranët janë koordinuar? Po, tani ka komunikim flitet aty, për pagën minimale, dhe atë që sa maj mend ka pas dhe votim të përbashkët në acionës, mund memoriat më ngatroj, por atë sa di ka qenë në fund vetëvendosja e lista sërbe që kanë votuar, për parë si shë ahoj, s'ka rëndësi, është komunikimi në njëra se si trajton të kundështarët politik, është morale, nuk është shkelje ligjore, për është morale, dhe qështja e trustit, pra edhe këtu dy qështje, bëndësh një pal tjetër, cilin të e konzideron ma shëvuqicit, jashta kamerave, pra të bësh diçka tjetër në publik, të bësh diçka tjetër prapa kamerave, kjo është çështje hipokrizisë. Tani kjo është e dënueshme moralisht, por ligjërisht komunikimi me terroristë është thelbi i problemit të për kët duhet shqetësohet me gjithë. Tani unë po them edhe një herë, ftoj prokurorin të mirët me këtë rast. Kuptoj çfarë ka përgjime të tjera, a janë bë ditur ato përgjime, çfarë janë bisedat e tilla me një terrorist, çfarë zotime janë marrë për ndërhyrje të procesit pavarësisht përfundimit, mund të ketë dështuar para arsye të ndryshme, por nëse është dhënë sodim ose është provuar ose është vetëm nduar në drejtim,
është vepër e rëndë penale. Si po e shihni çështjen e veriut tash